Të dënuarës shqiptar që i juan kondërvënd sistemit të bugjeve në Greqi, shpesh kanë marrë trajta të heroinve në vendin tonë. E kjo nuk është një rastësi. Keq trajtimet, diskriminimi dhe brutaliteti i gardianëve në vendin fqin, ka prodhuar histori të dhimbshme, ku të burgosurit shqiptar kanë rënë prej hakmarrjes dhe dhunës brenda institucioneve që kanë ngritur shteti grek. Bugu i Korydallos është më famkeqje në Greqi, por nuk mungojnë as rastet e fataliteteve në institucionet e tjera. Disa vite më parë, Gjykata Europiane e të drejtave të njeriut në Strasburg i tërhoqi vëmendjen për dhunën e ushtruar ndaj të burgosurve shqiptar dhe atyre bulgar në bugjet greke. Për këtë arsye, Greqia u gjobit me 110.000 euro për këtë shtretime që u bëhen të dënuarve. Kohë më parë, opinioni publik në Greqi u trondit pas publikimit të përgjimeve të fenomenit të ashtu quajtur mafia e burgut të Korydallos. Klodian Lekocaj, një burgosur shqiptar në Korydallo, përflitet në shtypin grek si personi që është në krye të mafjes së bugjeve. Shumë vrasje në Athinë janë bërë me urdhër nga mafia e bugjeve dhe që mediat greke i kanë vendosur emrin kontratat e vdekjes. Shumë të burgosur shqiptar, por edhe grek, janë pjesë e mafjas së bugjeve. Disa prej tyre janë ekzekutuar me urdhër nga lart, nga frika se mos pendoheshin dhe u tregonin hetuesve grek kush fshihet prapa kontratave të vdekjes. Por cilat janë disa nga vrasjet dhe vdekjet e dyshimta të burgosurve shqiptar në bugjet greke? Adem Rusi, më 5 dhjetor të vitit 2021, një burgosur shqiptar në bugjet greke, i ka dhënë fund jetës së tij. Siç raportojnë mediat greke, ai po transferohej nga spitali i Amfisës, por në burgun e Malandrinos, brenda një furgoni të burgut, si ka fazë. Mësohet se 38 vjeçari është varur me lilse kputësh nga dritarja. Më herët, ai u dërguar në spital nga gardianët e jashtëm të burgut për shkak të problemeve shëndetësore. Policia ka hetuar rrethanat në të cilat i burgosuri i ka dhënë fund jetës, por ende pa një përgjigje të qartë. Ilia Kareli, me 27 mars të vitit 2014, në Malandrino ka ndodhur një ngjarje e rëndë, kur kudret kume, i njohur ndryshe si Ilia Kareli, vrau në burgun Malandrino me një thikë të improvisuar një gardian. Ai, pakor më pas, u tortura dhe vdiq në duart e gardianëve në burgun Nigrita. Rezultatet e autopsisë së Ilia Karelit treguan se vdekja e tij erdhi si pasojë e traumave nga goditjet. Ai ka pasur thyrje në kafazin e krahërorit dhe lëndime të shumta në trup. Po sipas mjekëve që kanë firmosur rezultatet e ekspertizës, goditjet janë shkaktuar para më shumë se 24 orësh dhe jo me duar. Ndërkohë, janë urdhëruar analiza dhe ekzaminime të tjera. Në rrugë zyrtare, Ministria Greke e Drejtësisë pohoi asokohe se i pandehuri, 40 vjeçar, Ilia Kareli, u transferua dje, 27 mars, për arsye të sigurisë personale. Ai është vendosur në një dhomë për të sapo ardhurit dhe u veçua nga të burgosurit e tjerë në orën 6:30 të pasdites, kështu që nuk ka pasur monitorim të vazhdueshëm nga stafi i burgut. Mëtej, njoftimi i Ministrisë së Drejtësisë theksoi se rreth orës 23:30 zyrtarëve të institucionit para burgimit vunë në dukje se Ilia Kareli u zhvendos dhe qëndroi për orë të tëra në shtrat. Pastaj hyri në qeli dhe ka pasur mungesë të vetdijes. Ai kontaktoi me ambulancën, e cila erdhi për 17 minuta dhe u transportua në spital ku edhe vdiq, thuhej në njoftim. Gëzim Shekaj, me 27 dhjetor të vitit 2018, gjendet i varur në qelinë e spitalit psikiatrik në burgun e Korydallos, 33 vjeçare nga Vlora, Gëzim Shekaj. Ai kishte përfunduar dënimin e tij dhe para 20 ditësh kishte hedhur firmën për të dalë nga burgu. Por një i afërm pretendoi se përgjatë këtyre 20 ditëve, Gëzimi i ishin injektuar 4 gjilpëra me qëllim që ta çonin drejt vdekjes. Autoritetet e shpjeguan ngjarjen me gjendjen depresive të të dënuarit. Një tjetër rast i brutalitetit dhe dhunës në bugjet greke të shqiptarëve është rasti i Albert Bakos dhe Bandiol Tushajt. Vrasja e Albert Bakos dhe vdekja e Bandiol Tushajt në janar të vitit 2019 në burgun e Korydallosit nuk janë palidhje mes tyre. Madje nuk mund të quhet as rastësi. Të dy ishin akuzuar si pjesëtar në ekzekutimin e avokatit të njohur grek Mihalis Zafiropoulos. Emri i Bandiol Tushajt nuk ishte i panjohur për organet greke të sigurisë. Në momentin e arrestimit të tij, në banesë ju gjetën armë automatike, Kalashnikov, pistoleta, dinamit dhe qindra fishek.
A i konsideroj si një ndër kokat e krimit organizuar të mafjes shqiptare në Athin. Tushe rezulton se ka qenë prezent në një vrasje të ndollur në Glifadha, ku dy shtetas shqiptar ekzekutuan pronarin shqiptar të një lokali në këtë zonë, por edhe gjatë një plagosje me armë në sheshin Daviqi në lagjen Kalithea, ku sërish viktima ishte shtetas shqiptar. Policia greke thot sa i është pjesëmarrës në disa vrasje të tjera, por fal aftësive të tij për të maskuar, i kishte shpëtuar disa herë prangave. Fillimi i fundit për Tushën ndodhi në 29 tetor të vitit 2017, kur policia e arrestoi së bashku me Albert Bakon dhe Klodian Lekocajn në banesën e tij. Ndonse nuk u akuzua si ekzekutori Zafiropulos, ai u mbajt në arrest pasi u akuzua për ndihmë të personave në kërkim dhe fshehje krimi, si dhe për armbajtje paleje. Dekja Tushës nga Midoza duke se është e dyshim, pasi viktima ka qenë përdorues droge që prej të paktën 3 vitesh dhe nuk mund të ngatërronte dozat e heroinës. Personat që njohin mirë botën e krimit në Greqi thonë se Tushë është hequr qafë nga banda e ciganëve në burgun Korydallos, sikundër edhe Bako, ndërsa Lekocaj me herët ka denoncuar tentativë helmimi brenda në burg. Madje, për këtë qëllim, për Lekocajn janë marrë masa shtesë sigurie në burgun e Korydallos. Në të gjitha rastet, gishti tregohet kundër personit që ka pranuar se ka qenë ai që tërhoqi këmbëzën në ekzekutimin e Zafiropulos dhe kreu me dorën e tij vrasjen e Albert Bakos në oborrin e Korydallos, Ibrahim Ibrahimaj. Sa kaq më 8 shtator të vitit 2018, u regjistrua një tjetër vrasje në burgun e Korydallos, që u mbajt e fshehur nga autoritetet greke. E bëhet fjalë për 31 vjeçarin Franz Mi nga Vlora, i cili u vra në prag të lirimit. Njoftimin, aso kohë do ta bënte të ditur motra e tij, e cila kërkoi arsye pse u vra vëllai i saj dhe pse hesht shteti shqiptar. Një tjetër rast lidhet me Bardhyl Tushën. Me 27 janar të vitit 2019, ai u gjendi vdekur në qelinë e tij në burgun Korydallos, në godinën e, i helmuar nga 33 vjeçari shqiptar Bardhyl Tusha, nga fshati Shelegari Sarandës, vrasje e cila është kryer një ose dy ditë para gjykimit të çështjes së avokatit. Sa kaq e rënd ishte edhe vdekja në rrethana të dyshimta e emigrantit shqiptar Pëllumb Maknikollaj në Athinë në 3 gusht të vitit 2016. 28 vjeçari u paraqit në komisariatin e policisë në Patisa të Athinës në zbatim të detyrimit për lirimin me kusht në maj të atij viti. Disa javë më vonë trupi i tij u gjet në një morgë të zonës, ndërsa policia greke tha se shqiptari u holl vet nga kati i tretë i godinës, me qëllim që t'i shpëtonte një arrestimi të dytë. Për shkak të akuzave të familjarëve, në nëntorin e atij viti, prokuroria e Athinës urdhëroi fillimin e një hetimi të ri me akuzën e dëmtimeve të personit me pasojë vdekjen, por ky hetim u mbyll pas një rezultat konkret dhe pas një përgjegjës. Dhunën e qëllimshme me sfond racist ndaj të dënuarve shqiptar nga ana gardistëve grek e konfirmoi në një intervistë të shkurtit të vitit 2014 gangsteri serb Kristian Golubović, sipas të cilit në bugjet greke shqiptarët rrihen me shkop druri. Golubović, i sapo liruar nga burgu i Malandrinos në Greqi, pohojse të dënuarit ortodoks trajtoheshin më mirë, ndërsa shqiptarët ndëshkoheshin rënd. Por, në fakt, shqiptarët nuk e kanë marrë vëmendjen e tyre, duke u bërë viktima të rallës së dhunës dhe sjelljeve kafshërore në bugjet greke. Por, ata njihen edhe për historitë e tyre të suksesit në këto institucione. Disa prej tyre të famshëm për arratisjet e tyre me helikopter e disa të tjerë që bën ligjin brenda tyre. Ata janë Alket Rizaj dhe Fabio Dushko. Alket Rizaj konsiderohet si një nga personat më të rrezikshëm në Greqi. Në vitin 2006 dhe 2009, ai në bashkëpunim me kriminal të njohur grek, arriti të arratisej nga burgu i sigurisë së lartë në vendin Shqin, ai i Korydallosit, duke përdorur helikopter. Arratisja e parë stilit hollywoodian ndodhi më 4 qershor të vitit 2006 e ideuar nga Nikos Paleokostas, vëllai i një kriminali me famë, Vasilis Paleokostas. Pas arratisjes nga burgu në vitin 2006, Alket Rizaj dhe Nikos Paleokostas u kapën shpejt, por Vasilis u zotua që do të vazhdonte historinë e tyre të krimeve. Më 9 qershor të vitit 2008, ai rrëmbeu George Mylonas, një miliarder, manjat alumini, që kishte zemëruar të varfrit në vend, duke deklaruar se punëtorët duhet të shtrëngojnë rripat.
por Mylonas tha për rëmbyesit e tij se ata ishin shumë të sjellshëm dhe më trajtuan mirë, ndërsa shuma që kërkohej për lirimin e tij ishte 12 milion euro. Në fakt, autoritetet greke arritën që ta gjyrmojnë Paleokostan në shtëpinë ku ai mbante Mylonasin. Atje, më dykush të vitit 2008, ndërkohë që i arratisuri po pinte një gotë me alkol dhe po bëhej gati që të shite diçka në DVD, një skuadër e forcave speciale hyri me forcë, duke shkatërruar derën. Policia gjeti një kopje të filmit të Al Pacino, që tregon historinë e dy veteranëve në vjedhjen e bankave, që shmangin policinë. Ai kishte qenë 791 ditë në arrati, kur u kap dhe policët ishin të lumtur. Arratisja e dytë, Alket Rizaj. Për orë që shihnin kamerat e sigurisë, ai mëngjes ishte si çdo mëngjes tjetër. Paleokostas po bënte palestër dhe Rizaj po përzihte fituesit në një lojë me baste. Rizaj kujton: "Jam një njerëz që ka intuit. I ndjej gjërat kur diçka e mirë do ndodh, e ndjej." Në orën 15, Mitropia i telefonoi në orën celular që i kishte futur në xhep kur ishin në gjykatë. E ai ishte momenti. Sirenat e urgjencës në burgun e Korydallos nisin të vajtojnë si një violin, ndërkohë që rojet urdhëruan të burgosurit të futeshin brenda. Ishte ora 4 pa një çerek, një ditë përpara se të niste gjyqi ndaj Paleokostas. Si për në qiell, një roj nga kulla po ndjente zhurmën e helikave. Kur helikopteri u ul në krahun e djathtë të burgut, roja kapi automatikun dhe i ra alarmit. Nuk ishte një stëritje, këtë herë ata duhet të qëllonin për të vrarë. Helikopteri ishte rëmbyrë nga një kompani e quajtur Interjet, që ofronte helikopter me qera. E arratisja rezultoi e suksesshme. Po për historinë e Fabio Tushkut, çfarë dihet publikisht? Fabio Tushku është 35 vjeçari me origjinë nga Mirdita, që prej më shumë se 11 vitesh është i arrestuar dhe vuan në burgun e Korydallos në Greqi. Ai është dënuar me burgim të përjetshëm për vepra të ndryshme penale, disa prej të cilave i pranon, e të tjerat jo. Fabio Tushku është arrestuar në vitin 2010 dhe akuzohet për disa vrasje dhe plagosje të ndodhura në periudhën 2007-2008. Ai nuk ka pranuar asnjëherë akuzat për të cilat është dënuar me burgim të përjetshëm. Krahas vendimit me burgim të përjetshëm, Fabio Tushku është dënuar edhe me 5 vite burgim për pjesëmarrje në dy organizata terroriste greke, 17 nëntori dhe grupi i zjarrit. Në një rrëfim të tij për mediat, ai thotë se në vitin 2015, së bashku me 40 persona të tjerë, u akuzua nga autoritetet greke se do të hidhnin në erë burgun ku vuanin dënimin. Tushku shprehet se e ka pranuar që ka qenë pjesë e organizatës terroriste. Rrjedha jetës normale për shqiptarin mori një kthesë të papritur vite më parë. Ai shkoi në Greqi për një jetë më të mirë, ku ia doli të kishte një biznes të tij, një lokal nate, por që shumë shpejt bota errët e krimit e rrethoi, duke bërë që shumë shpejt ai të kthehet në njeriu më të kërkuar të drejtësisë greke. Jam marrë me punë të ndryshme, por jo kështu si ta them, jam marrë me punë të ndryshme. Kam pasur ca biznese, ca klube nate, në Athinë, në Kalithea, rrëfen i riu shqiptar, gjatë një interviste për media shqiptare. Në rrjetet sociale qarkulloi disa kohë më parë një video e Fabio Tushkut në burgun e Greqisë, teksa shihet që bënte ligjin. E gjithsesi, pavarësisht se kriminalët shqiptar po vuajnë në burgjet greke, për krimet që ata kanë kryer, ata dhunohen dhe masakrohen vetëm mbi bazën e racizmit.